Po, faleminderit që i pranuat. Një shqiptar i rikthyer nga Suedia pas refuzimit të kërkesës për azil politik ka rrëfyer ekskluzivisht për emisionin 8-8, eksperiencën e tij zhgënjyese prej disa muajsh në pritje për të përfituar të drejtën e qëndrimit. 30-vjeçari, i cili nuk dëshironte të identifikohej, tregon rrugën e gjatë që ka kaluar nga momenti i mbërritjes në Suedi. Rrëfimi i të riu të zhgënjyer nga kundërshtimi i autoriteteve suedeze për dhënien e azilit politik vjen dhe si apel për gjithë qytetarët shqiptar të cilët prej ditësh, në mënyrë të organizuar ose individuale, po largohen drejt vendeve të zonës Schengen me shpresën për të fituar azil ekonomik. Nga Shqipëria në Suedi janë larguar në korrik të vitit 2014. Si çdo i ri dhe unë, po, përfitova tikja me që kisha dhe nusën shtatzan, thash, po iki për një jetë më të mirë, fëmia do lindë andej, do marrë dokumentat. Pagova 500 euro për biletat. Arritëm atje. Kërkuat strehim? Kërkova strehim politik. Ditën e parë më dhanë një kartë cilat ishte sociali, 1800 kruna, 1800 kruna nusja. Që në euro sa konvertohet afërsisht? Po aty 180 euro gati. Nuk na dhan pasaportën dhe u detyrova të vija në rrugë toksore. Pa pasaport, pasaporta ime është atje. Ishte një gabim që unë bëra që vajta në Suedi. Ai shprehet se nuk ka asnjë mundësi që shteti suedez t'i japë azil shqiptarve. Sipas tij, largimi drejt vendeve Schengen është një shpenzim parash dhe nuk do të mund të përfitojnë asgjë.